Përshëndetje dashur miq dritare televizion, rikthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për të diskutuar fakt mbi zhvillimet e ngjarjeve më të fundit. Do të fokusohemi fakt tek vizita e presidentit turk Erdogan, vizita e dieshme në Tiranë më pas pse zgjodhi të shkojë në Beograd dhe pse përjashtoi Kosovën nga ky udhëtim. Po fakt për folur për këtë çështje do të kemi një lidhje Skype edhe për të diskutuar fakt edhe për gjeopolitikën dhe çfarë po ndodh konkretisht edhe luftën Izrael-Liban, por gjithashtu edhe për të diskutuar në fakt se sa e cënueshme apo sa mund të prekin këto lufta dhe zhvillimet e brendshme në Ballkan. Në anën tjetër do të kemi një lidhje Skype dhe un kam kënaqësi të kem për herë të parë drejtuesin e lëvizjes Adheu dhe ekspert i gjeopolitikës zotin Kreshnik Osmani. Zoti Osmani, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, kënaqësia është ime. Kënaqësia ime. Zoti Osmani, do doja më njëherë ta analizonim çfarë solli vizita e Erdoganit dje këtu në Tiranë, mesazhet që u dhan, çfarë nën kupton kjo edhe për faktorin shqiptar. Po, ishte një vizitë e rëndësishme që siç e keni vënë re dhe siç ishit dëshmitar të gjithë, ka pushtuar të gjithë debatin publik në Shqipëri, ka pushtuar të gjitha mediat, pasi ngjarja ishte e rëndësishme për nga simbolika dhe ajo që ju e përmendët në entro, pra në hyrje të bisedës, për nga mesazhet e rëndësishme që janë dhënë. Fillimisht dua të uroj të gjithë besimtarët musliman shqiptar për dasmën e tyre të madhe, dasmën e hapjes së tempullit të tyre të shpirtit, të besimit, të adhurimit, xhamin e namazjas, një xhami pra e cila është mbajtur, është tërhequr zvarr kalendave dhe skutave të dukshme dhe të padukshme të zyrave dhe të politikës, të klasës politike të Shqipërisë. Komuniteti musliman është komuniteti më i madh në vend dhe ka qenë prej viteve të gjata më i nëpërkëmburi, më i keq përdoruri, më i keq trajtuari, dhe kjo xhamia e namazgjas, pra zvarritja e saj, ishte treguesi më i qartë i kësaj nëpërkëmbje. Erdhëm në ditën e inaugurimit, pas kaq viteve të gjata, pas këtij kalvari të gjatë futbolli dhe lojës me pasa nga njëra zyre shtetit e këtjetra, qielli i Tiranës u zbukurua me nusën e tretë. Pas katedrales katolike dhe asaj ortodokse, plotësohet trekëndshi i harmonisë, i shpirtit, i vëllazërisë tonë fetare, i vëllazërisë tonë, e cila duhet qëndroj e sigurt tek fundamentet e kombit, tek fundamentet e kulturës tonë politike, kulturës tonë kombëtare dhe tek fundamentet e ekzistencës tonë si kom. Erdhi vizita e Zotit Erdogan, e cila përcolli disa mesazhe. Mesazhi i parë ishte që kemi një problem të madh në Shqipëri, problemi që komuniteti musliman drejtohet nga një grup i uzurpuar sipas palës turke, nga një grupacion i lidhur me një organizatë terroriste që është organizata FETÖ, e drejtuar nga Fethullah Gülen, të cilin presidenti Erdogan dhe qeveria turke e mban përgjegjës për grushtin e shtetit në verën e vitit 2016. Erdhëm në momentin e përgatitjes së ftesave, përgatitjes së protokollit, xhamia e Tiranës erdhëm tek momenti i pakëndshëm, pra tek momenti i cili tenton të aprish këtë dasëm, apo të jap shije të keqe. Është si ai pianeci që hyn në përdasëm, në një dasëm dhe tenton të aprish gjithë dasëmën. Ka disa qarqe këtu që po tentojnë të aprishin dasëmën. Tani, dasma nuk prishet se është dasëm e madhe. Por duhet kuptojmë se çfarë po ndodh. Komuniteti musliman është pronari i kësaj xhamie. Xhamia është dhënë nga kontributet e besimtarëve turq, të cilët duhen falendëruar për gjithë këtë kontribut që kanë bërë për vëllezërit e tyre musliman në Shqipëri, por vizita e presidentit Erdogan dhe simbolika e saj është një mesazh politik tek i cili ne si politikanë duhet të ndalemi dhe ta kuptojmë atë.
pikë spari, nuk e di nëse do ta bëjmë me po, keni ju. Jo, mund të vazhdoj sepse nuk po ju ndërpres sepse po e parashtroni, kështu që. Dakor. Po shkoj me rrjedhën logjike të ngjarjes. Un jam prej njerëzve që e njeh mirë skutat e politikës dhe të religionit në Shqipëri, dhe jo vetëm, sepse i analizoj edhe në nivel ndërkombëtar, edhe lojën geopolitike, edhe lojërat politike dhe religioze që janë ngushtësisht të lidhura me këto. Dje patëm një problem që në ndodhi. Problemi ishte anashkalimi dhe ignorimi dhe tejkalimi i komunitetit musliman. Unë jam prej njerëzve që besojnë se komunitetit musliman është i uzurpuar në mënyrë të jashtëligjshme nga një grupacion i cili e di mirë se si e ka marrë dhe si e kontrollon atë komunitet. Por në fakt, a i njihet, zoti Osmani? Si? A i njihet, thëmë, ligjërisht? Po, njihet. Dhe unë për këtë, me që a i njihet ligjërisht, a i duhet ishte prezent në inaugurimin e xhamisë. Pra, unë edhe pse nuk besoj tek mënyra si është marrë, si është administruar, se ka një histori të gjatë kjo, nuk duhet ja marrë minutat e vyrat e misionit. Unë edhe pse besoj se ata nuk duhet jenë aty, unë besoj që kryetari i komunitetit musliman, i mirë apo i keq, i dashur për presidentin Erdogan apo i pa dashur, i pranuar apo i pa pranuar, grata apo non grata, unë mendoj që simbolika ishte që kreu i komunitetit musliman duhet ishte aty. Në komunitetin musliman, nuk po duan të thonë këtë dhe po thonë kemi marrë ftesë, nuk kemi marrë ftesë, kemi çuar mftiun e Tiranës, kryetari ishte jashtëtetit, po kishte, i kishte dhimbje ke këmba, se i dhimbte kavilja. Këto janë histori që kanë zgjedhur ata ta trajtojnë kështu. Ka një problem të madh. Turqia, shteti turk, nuk e njeh dhe nuk do ta njohë atë komunitet dhe ka ushtruar në vazhdimësi presion ndaj zotit Rama, dhe ndaj çdo qeveri shqiptar. Përsëri zoti Erdogan e përsëriti luftën ndaj organizatës FETO, tha. Edhe në Tiranë përsëriti. Gjatë gjithë viteve që ka ardhur presidenti turk në Shqipëri dhe çdo zyrtar turk kanë kërkuar që të largohet FETO nga drejtimi i komitetit. Këtu kemi një sinjal shumë të rëndësishëm që duhet ta kuptojmë. Mesazhi është që presidenti turk dhe Turqia kanë tashmë plan të qartë për të ndikuar në komunitetin musliman dhe për të patur pjesën e tyre në Shqipëri. Sepse, ndoshta turqit i kanë bërë llogarit, që me që Greqia ndikon tek pala ortodokse, në përmjet kryepeshkopit Anastas Janullatos, shtetas grek i naturalizuar si shqiptar në kohën e presidencës Ilir Metës, mundet të kenë kërkuar dhe ata pjesën e tyre, dhe pa diskutim që Turqia ka tek planet e saj dhe tek strategjia e saj geopolitike ndikim në Ballkan nëpërmjet faktorit musliman dhe kjo nuk është e fshehtë, as e mbuluar, as e padukshme dhe ne si politik jemi të detyruar të ndalemi dhe ta kuptojmë këtë. Dhe ne duhet të ndërtojmë ca pyetje, cila është natyra e ndikimit, përse, si, cila do të jetë forma e kështu me radhë. Pra, një prej formave, zoti Osmani, është udhurimi i dronëve që bëri ditën e dieshëm vetë përfuqizimin e ushtrisë tonë. Udhurimi i dronëve është pjesë e përpjekjeve të Turqisë për të ndihmuar Shqipërinë, siç ka ndihmuar ushtrinë shqiptare, na ka ndihmuar me tërmetin, na ka ndihmuar me spitale, ka ndihmuar ku kanë mundur. Turqia është vend antar i NATO-s, është vend strategjik shumë i rëndësishëm. Por për te i këtyre logarive, Turqia ka dhe disa logarimet mba. Po projekton lojtar, vetën si lojtar i madhë në lindjen e mesme, me ndikim, po projektohet si lojtar me ndikim në Azinë Qendrore, në BRICS, po projektohet si lojtar në Ukrajinë, shpesh ka qenë prezent, edhe si një interlekutor i SBA-ve, ndërmjet Putinit dhe Zelenskit. Pra, tashmë po vjen në Ballkan. Historia e ndërtimit xhamive fillon nga Sarajeva, në Prishtinë, në Tiranë, në Shkup, në të gjithë Ballkanin. Dhe kjo është qartësisht, ky është qartësisht një mesazh që Turqia do të shtrijë ndikimin e saj. Tashmë pyetja është a kanë marrëveshje me amerikanët
për të ndarë zonat e influencës në Ballkan. Këto i din ata. Ne nuk kemi informacione, por ne po i ndjekim. Po lexojmë. Zoti Osmani, ai bën një vizitë në Beograd dhe shmang Kosovën. Çfarë do të thotë për ju? Për mua, un kam një shqetësim. Un besoj fuqimisht tek partneriteti strategjik me Turqinë, me Italinë, me Greqinë, sepse vendet fqinje duhet kesh me ta, pavarësisht se kemi pas probleme shpesh me fqinjin jugor. Un besoj që Turqia është një aliat i fort, i rëndësishëm, i pazëvendësueshëm dhe shumë strategjik në këto det, në këto dit me kaq shumë dalg në këtë bot të trazuar ku po shkoj. Mua nuk më lë shije të mirë si shqiptar i që i përkas besimit muslimat, nuk më lë shije të mirë që ka plane të Turqisë për të dubluar imamlarët me imamlar turq, apo për të namarkuar, apo për të lënë një lloj kujdestarie të dubluar, dhe kjo po ndodh edhe në Kosovë, edhe në viset e tjera të Ballkanit, dhe nuk më lë shije të mirë, që vizita erdhi në Shqipëri dhe gjumi u bën Beograd. Ndoshta ajo nuk ka asnjë simbolikë, por mua nuk më lë shije të mirë. Unë do të pyesja se as mua nuk më lë shije të mirë për atë punë, mua dhe fakti që s'ka qenë Kosovë. Të vish dhe të flasësh për vllazëri në Shqipëri. Vllai im, miku im i shtrejt Edi Rama. Populli turk ju ka dhuruar popullit vlla, mik tu shqiptar, xhami 35 milion euro, 2 miliard euro investime, mua në fakt nuk më la shije të mirë që gjumin shkoj e bëri në Beograd. Se zakonisht flijet ke shtëpia mikut, kur ke ardhë në rajon pra. Ndoshta kjo nuk ka lidhje me ndonjë mesazh, por unë besoj që mesazhin e plot të vizitës së Zotit Erdogan, presidentit të vendit të madh mik, do të jetë i plotësuar pasi të përfundoi trekëndshin e vizitës tij, pasi vizita është Tiranë-Beograd-Moskë. Kur të përfundoi vizita, kur të dëgjojmë të gjitha mesazhet e Zotit Erdogan, do të kemi mundësi të kuptojmë tërsin e mesazheve që Zoti Erdogan i ka dhënë për amerikanët, për europianët, për grekët, për gjermanët, për rusët dhe për kinezët, pra për të gjithë lojtarët të cilët sot po përpiqen të kenë ndikim geostrategjik në Ballkan. Amerikanëve u tha që unë dua pjesën time tek muslimanët e Ballkanit dhe shqiptarët si pjesë e tyre, unë dua të jem lojtar nëpërmjet tyre, dhe muslimanët që nuk pranojnë këndvështrimin tim do të kalojnë tek ju, ndërsa muslimanët që punojnë me ju dhe janë të Amerikës, konsiderohen për llogaritë Amerikës, nuk janë pjesë e imja. Ky është mesazhi për ata. Tani mund të ketë plan, mund të ketë një marrëveshje të dukshme apo të padukshme. Unë besoj që turqit nuk lëvizin në rajon pa u marrë vesh me amerikanët dhe zakonisht nuk e prishin rregullat e lojës. Zakonisht. Ndoshta jemi në një moment gjeopolitik tjetër, nuk e di, sepse nuk kam informacione, por ne po përpiqemi të bëjmë analiza. Ne dekriptojmë situatën. Po, ne dekriptojmë situatën. Mua nuk më rezulton që turqit të prishin rregullat e lojës dhe zakonisht kur lëvizin në Ballkan kanë një lloj akordi me amerikanët. Nëse në këtë moment është prishur ky akord apo jo, unë këtë nuk e di, por mbetet për ta parë. Por Zoti Erdogan u përpoq të përcjellë mesazhe, pra edhe trysnia vazhdimisht që i jep qeverive shqiptare për largimin e fetos, për goditjen e fetos, mesazh tjetër ishte për Europën dhe ngatësinë e saj që po luan me proceset integruese në Ballkanin Perëndimor. Ngatësia e Bashkimit Evropian tregon që Erdogan erdhi dhe i dha mesazh Brukselit dje, Francës, Gjermanisë, i tha, nëse ju do flini gjumë, jam unë lojtar këtu sepse kam lojtar të minë fush. I dha mesazh tjetër dhe një mesazh shumë i rëndësishëm. Dha një mesazh tjetër Greqisë, pasi
me mbështetjen e fuqishme që i dha Zotit Rama vetëm 6 muaj para zgjedhjeve, i futi një shkelm të madh opozitës dhe e holli komplet në prehrin e Athinës. Pra, e mori opozitën 6 muaj para zgjedhjeve dhe i tha, ju e keni vendin atje. Le ky ishte mesazh edhe për opozitën Shqipëri, edhe për Athinën, sepse këtu po ndodh një problem. Që çdo kush që nuk është dakord me qeverinë këtu masakrohet, vritet del nga fusha, nuk ekziston dot. Pra, unë jam parti opozitare, nuk jam pjesë e establishmentit politik 30 vjeçar, nuk kam mëkate, nuk kam vjedhur kur, nuk kam vrarë, nuk kam asnjë pikë gjakull në gishtëritë e mi, asnjë cent të vjedhur, nuk kam punuar asnjë ditë në shtetin shqiptar. Dhe në qoftë se mua shteti shqiptar nuk më njeh si lojtar, unë ekzekutohem si parti politike dhe dal nga fusha. Dhe çfarë ndodhi, dashur Peçi? Ndodh që lojtarët politik kërkojnë alternativa, pra se ty në qoftë se nuk të njeh Edi Rama si lojtar dhe Erdogani, ti do shkosh në Athinë, pastaj do shkosh në Itali, do shkosh në Gjermani, do shkosh në Francë, Spanjë, në Angli dhe hyn lojtarët e tjerë. Kjo e dëmton Shqipërinë. Mua më dhëm kjo. Por në fakt, kjo lidhet edhe me zgjidhjen e Fredi Belerit nga opozita me çështjen e Imars, por dhe kontekstet historike që kanë pasur me zjatime me Greqinë, zoti Osmani? Patjetër, unë këtë sapo thash. Turqia i vuri vulën dhe i futi një shkelm të madh opozitës dhe e hodhi direkt në Athinë. Pra tha, me që ju keni vendosur të luani lojën e Athinës, shkoni rini atje se unë jam me këtë. Mua kjo nuk më pëlqen. Pse s'më pëlqen? Se jam vetë opozitë. Por unë nuk kam qenë njëherë me Belerin, as me Athinën. A kupton? Kush është këmë vështrini? E kuptoj, sepse dhe tani zoti Osmani flitet për një pol të tretë për njerëzit që nuk i përfaqëson kjo opozitë. Ato polin e tretë nuk i di, nuk i njoh. Jo, flitet. Unë e kuptoj shumë mirë, thesh flitet. Po flitet shumë. Çdo ditë hapet nga i parti, çdo ditë bëhet nga i pol. Unë kam 12 vjet me lëvizjen Atdheu, me duart nga qilli, me syt dhe me zemrën nga Shqipëria, nuk më lënë të hynë fushë. Pra, është dhe sistemi, besoj zoti Osmani, që ju penalizon shumë. Ky lloj sistemi. Jo është sistemi, është media, është ja unë për herë të parë jam sot ke ju. Unë një vit gazetar kam në media, se po të kisham shumë, unë kam konsiderat edhe për mendimin tuaj. Unë kam parë dhe kju edhe Lapajn, edhe Shabanin, edhe Qorin, edhe gjithë, i shohë në për televizion e tjera. I ke parë televizion e tjera se Qorin kam marë për herë të parë, dhe tani e kam njësur këtë proces. E kuptoj. Nuk pa në kohë, më. E di shumë mirë çfarë thoni, e kuptoj shumë mirë. Unë po them diçka, ne po na shkatërrojmë, as jemi të Greqisë, as jemi të Turqisë, as jemi të këtij, ne punojmë për Shqipnin. Në qoftë se del shërbimi sekret shqiptar, agjensitë mike dhe partnerë, dhe provojmë që Kreshnik Osmani, Lëvizja Atdheu, ka një cent, nga një shtet jashtë Shqipërisë, mua dhe të më varin gjesheshës Këndërbej. Problemi është që sistemi politik këtu po e detyron partnerët dhe lojtarët politik në Shqipëri të hidhen kush ke preri i Turqis, kush ke preri Athinës, kush ke preri i Gjermanis, kush ke preri Anglis dhe mbaroj Shqipëria. Tani, letë këthejemi ke vizita Erdoganit se u zgjerum shumë. Do doja vetëm shkurtimish, zoti Osmani. Albin Kurti u shmang, cilat ishin arsyet, sepse kjo është pikpyetja. A, Edi Rama, kryeministri shqiptar, në bisedën që pati me presidentin Erdogan, e përmendi dje çështjen e Kosovës. Dhe bëri mirë që e përmendi, dhe bëri mirë që ja solli presidentit Erdogan në Tiranë. Mënjanimi i Kosovës mua nuk më lë shihet mirë, nuk më pëlqen, por interesat dhe strategjin e Turqis e vendos zoti Erdogan dhe interesat e Turqis. Unë jam shqiptar dhe unë e kam zemrën në Tiranë, në Prishtinë, në Luginë dhe ku ka shqiptar. Dhe bëj llogaritë e mia. Ndoshta zoti Erdogan ka dashur të përcjell mesazh që unë e shoh Kosovën nga dritarja e Tiranës. Pra, mund tjetë një mesaj që unë shkoj e shoh me syzet e Tiranës lojën në Prishtinë dhe vizita
në dy qendra më të mëdha, siç janë Tirana dhe Beogradi, Turqia ka qenë mbështetëse e Kosovës në të gjitha proceset, ka qenë edhe drejtuese së fundmi e forcave të forit, e ka parë me sy të mirë dhe e ka mbajtur shumë afër Kosovën, ka lobu edhe për njohjet e Kosovës. Unë si shqiptar dhe si politikan do të kisha dëshirë ta shihja edhe në Tiranë edhe në Prishtinë. Ai i ka bërë vetë llogaritë dhe vjen nga Tirana, shkon e bën gjumin në Beograd dhe do të flasim për rajonin. Kjo nuk do të thot as pak që Turqia e ka lënë më njanë Kosovën, Turqia e ka tek prioritetet e saj Kosovën, e ka objektiv strategjik Kosovën, është vendi i parë që e ka njohur Kosovën, dhe krahas generalit Clark, shefit e NATO-s, është general Ahmeti, nuk ja dimbi e më ndot, a i cili ka bombarduar i pari Beogradin me aeroplanet turq të NATO-s. Që do të thotë, nuk kemi të bëjmë me një ignorim të Kosovës, por ne nuk në leshijet mirë, sepse kishim qef në këtë moment delikat, ku po ecën për para, procesi i dialogut të mjetë Kosovës dhe Serbis, do të ishte një mbështetje e rëndësishme, simbolike e presidentit Erdogan, prania e ti në Prishtinë. A i ka llogarit të tjera, mbetet për të parë, si që thash, në fund të vizitës, pasi të plotësohet e gjithë panorama dhe tabloja, të kuptojmë se cila ka qenë arsyeja e vërtet e vizitës së zotit Erdogan në Tiranë dhe Beograd dhe më pas në Moskë, dhe cila ka qenë trajektoria strategjike e orientimit të ti në këtë vizitë të fundit. Në këtë moment, jashtëzakonisht delikat, në të cilin po kalojnë ekuilibra gjeopolitik të planetit. Zoti Osmani, do doja në fakt të bëja dhe një pyetje. Vetë gjatë ditës dieshme, Erdogan nga Tirana ka thënë Izraeli kërcënim global, bota t'i bëj presion, Shqipëria të bëhet pjesë e këtij presioni. Si u duket ky deklaratë e fortë e Erdoganit për që bëhet nga kryeqyteti i vendit tonë? Po, kjo është e lidhur me qëndrimin që ka Turqia ndaj Izraelit dhe ndaj zhvillimeve që janë duke ndodhur atje në Gaza. Ajo që po ndodh në Gaza sigurisht që është genocid. Ajo që po ndodh në Izrael dhe në lindjen e mesme është diçka e tmerrshme. Sigurisht jemi kundër vrasjes të gjitha palëve. Mos hyjmë në tifozllëk kush po vret kë dhe kush janë më të mirë, ata që vriten nga palestinezët apo ata që vriten nga izraelitët. Unë mendoj që qëndrimi i Zotit Erdogan lidhet me qëndrimin që ai ka ndaj çështjes palestineze, ndaj çështjes zhvillimeve në Gaza dhe në lindjen e mesme në tërësi, por edhe në Liban, është i lidhur me qëndrimin që ai bën për popullin e vet, për popullin e tij pra dhe për rajonin. Kjo deklarat nga Shqipëria është mesaj për qeverin shqiptare edhe për Izraelin që unë do të vazhdoj ka marrë vendim si Turqi që të ushtroj presion edhe tek miqtë e mi, edhe tek aleatët e mi. Zoti Rama u vu në vështirësi kur ndodhi ky presion pasi presidenti turk e vuri në mënyrë apo në një tjetër Ramën në një pozicion që duhet të shprehej. Rama bëri një ndarje. Tha, unë e kam Turqin mike, e ndjek Turqin deri këtu, këtu nuk shkoj dot më tutje. Madje për të mbuluar këtë siklet të madh. Rama në fund të bisedës i bëri një elogje të madhe presidentit turk, kur i tha, kur ne të mos jemi më fare, kjo xhami do të vazhdoj të jetë. Dhe ne, kur ne të jemi të zhdukur nga faqja e historisë, pra, më falë tha, kur të mos jemi më unë, sepse ti do të jesh në histori për ne. Pra, i tha, i duke qartë, që Edi Rama kishte nevoj të ambulonte sikletin e refuzimit të Erdoganit për Izraelin, duke i dhënë ati gjithë shka tjetër, po vetëm mos të prekte aty. Shqipëria ka një pozicion lidhur me çështjen. Ka pozicion moral,
ka dhe pozicion geopolitik. Marrëdhëniet ndërkombëtare nuk janë moral, fatkeqësisht. Nuk janë moral. Raportet ndërmjet shteteve nuk kanë qenë, nuk janë dhe nuk kanë për qenë ndonjëherë moral. Kissingeri thoshte janë çështje forcash. Çështje forcash. Shtetet nuk janë shoqata bamirëse as shoqata humanitare. Shtetet nuk kanë ndjenja, nuk kanë emocione, kanë vetëm llogari. Amerika bën të njëjtën gjë, nuk ka miq, ka vetëm interesa. Tani, unë mendoj që krimet e Izraelit duhen dënuar, se i ka dënuar gjithë botë, i ka dënuar Amerika, i ka dënuar Haga, i ka dënuar gjukata ndërkombëtare e drejtësisë, e sheh sot e kërkon Benjamin Netanyahu përgjegjës për genocid në Gaza. Europa e ka dënuar, vjetra protesta në të gjithë botën e kanë dënuar barbarinë që ndodhi dhe krimet që ndodhi në Gaza, në Bregun Perëndimor, në Liban dhe në Lindjen e Mesit. Është dënuar gjithashtu nga Shqipëria edhe vrasja dhe krimi ndaj 1200 izraelitëve të vrarë dhe të ekzekutuar nga Hamasi. Çështja është që unë mendoj që Shqipëria nuk del dot dhe këtë ja tha dhe Rama dje, nuk del dot nga kursia e SBA-ve, sepse nuk ka garanci që të dalë nga kursia e SBA-ve, s'ka si jep askush një garanci që mund mbuloj SBA-ve. Tani, Shqipëria ka mundësi, duke qenë që jemi në një botë të trazuar, ne duhet luajmë siç po luam dhe Beogradin. Duhet shtojmë sipërfaqen e miqve në lindje dhe në perëndim. Këto prallat që ne jemi vetëm këtu dhe jemi vetëm aty nuk ecin në marrëdhënie shtetësh. Ecin vetëm kur duam të japim koncesione për pushtetin ton personal. Unë mendoj që duhet të ruajmë miqësinë dhe ta shtojmë atë me gjithë shtetet që i ofrojnë miqësi Shqipërisë dhe në çështjen e Izraelit të qëndrojmë tek rezoluta e Kombeve të Bashkuar, e cila thotë dhe përcakton zgjidhje me dy shtete, two state solution, tërheqje e Izraelit në kufit e dy shtetet, të 67-s, 1967-s, me shtet palestinez, Jeruzalemin lindor. Edhe pse kjo zgjidhje në këtë moment është e pa realizueshme, është e pa arritshme, e pa praktikueshme, e pa aplikueshme në teren, për arsye se kolonët izraelit kanë pushtuar rajonin dhe nuk zbatohet më dot, dhe Netanyahu nuk e do një zbatim të tillë, ne duhet të rrim pak më neutral. Rama shkoi shumë thellë, shkoi shumë larg dhe tha, unë pozicionohem dhe jam në krah të Izraelit. Kjo do të bëj armiq në botë. Pra, të shkakton sepse ajo që po bën Izraeli në lindjen e mesme, në Gaza, nuk e nderon as Perëndimin, as Izraelin, as Amerikën, as Benjamin Netanyahu, as drejtat e njeriut, as lirin, as demokracin. Kjo ka hequr Amerikës sot të drejtën në botë për të folur për liri dhe demokraci. Ka mbaru historia lirisë dhe demokracisë, u varros në Gaza. Pse? Sepse Perëndimi luan me dy standarde dhe këtë po e kuptua gjithë bota. Vladimir Putini thot po kryen krime në Ukrajinë dhe po kryen krime atje, ndërsa Benjamin Netanyahu që po kryen krime në Gaza nuk flet kush. Kjo rrezon Perëndimin, kjo rrezon doktrinën, lirinë, demokracinë, të drejtën, atë moral të cilin vjesi pasoj Perëndimi. Zoti Osmani, vjesi pasoj që dhe Perëndimi po humbet influencën e vet. Po pa tjetër, jemi në një botë pa bord drejtues, do të merret vesh bota, ka dalë rendi botëror, është thyrë nga Vladimir Putini 24 shkurtin e 2022-shit, Kina, Rusia, Korea, vëndet të tjera të Brixit, Irani, janë bërë bashkë dhe i po i thonë SBA-ve, do të zbresësh në afroni i botës, nuk do të drejtosh do të botën më e vetëve, do të drejtojnë bashkë. Amerikanët, të cilët janë ende shteti më i fuqishëm i planetit, ushtarakisht dhe ekonomikisht, nuk janë dakord që ta dorëzojnë leadershipin. Problemi është që në këtë moment SBA-t janë në vështirësi, sepse i kanë dhënë dritë jeshile Izraelit në gjithçka, dhe kjo i humbet moralin Shtetet Bashkuara të Amerikës që të flasin për liri dhe për demokraci në botë. Kjo po ndan edhe vetë Perëndimin nga brenda,
Emmanuel Macron po përplaset me Benjamin Netanyahu për atë që është duke bërë, sepse i tha stop krimeve në Gaza, stop krimeve në Liban. Libani është krijesë e Francës, po na prishet interesat e Europës, po na prishet lufta në Rusi na shkatëroi, lufta në lidhjen e mesme po na nxjerr. Pra Europa po fundoset. Pra në këtë moment ku bota askush nuk e di se çfarë do të ndodhë, është në një kryqëzim, ne duhet të bëjmë kujdes. Rama duhet bëj kujdes dhe çdo kryeministër shqiptar, kushdo qoftë ai, të qëndrojmë në mes, të ruajmë kollodokun e orientimit ton strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në të njëjtën kohë të mos bëjmë si themi të bëjmë akrobacira në lojën ndërkombëtare, sepse bëjmë armiq, nuk kemi mundësi të bëjmë armiq në këtë moment. Na duhen miq të gjithë sa më shumë dhe qëndrojmë kë rezolutat e UKB-s. Zoti Erdogan ja pranoi Ramës, edhe ai e ka përdiu me shumë ciklet faktin që Rama i tha: "Un Hamasin nuk ta jap dot, sepse Hamasin mbaje vet atje. Hamasi është lëvizje terroriste dhe nuk është lëvizje shlirimtare sikur e quan Erdogani." Thotë Rama atit. Erdogani e ka përdiu dhe ai me shumë ciklet këtë. Dhe a dha përgjigjen ke inaugurimi xhamis. Te për inaugurimi xhamis mbajti një fjalim me tone akoma më religjioze, më të mbushura me religjon, çka u vure që edhe Rama ishte në pozicion jashtëzakonisht të sëkëldisshëm, sepse e kuptonte që syt e Europës, të Brukselit, të Tel Avivit, të Washingtonit, të lindjes, të perëndimit, ishin aty, duke ndjekur se çfarë po ndodh në Tiranë dhe cilat do të ishin mesazhet e presidentit turk. Duhet qenë se ka dhe një vizitë zyrtare pas ca ditësh përsërit. Shqipëria duhet të bëj kujdes të ruaj kolonën e saj gjeopolitike strategjike, sepse nuk ka asnjë garanci nga askush në planet Shqipëria sot që të bëj manovra me aksin dhe kolodokun e saj gjeostrategjik. Askush nuk jep garanci për Shqipërinë në lojën e ardhshme. Nuk kemi mundësi të bëjmë akrobacira, por nuk duhet të bëjmë armiq dhe nuk duhet të shkojmë thell larg të mbështesim krime në lindjen e mesme, sepse kjo na vjen opozita të vështira, siç u vu Rama dje përballë presidentit turk Erdogan, i cili ja ka përdiu, por nuk do t'ja harrojë. Do të bëj dhe një pyetje të fundit, por e cila lidhet me aktualitetin e brendshëm politik, si u duk protesta e drejtuar nga Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi, por e thritur nga Sali Berisha, ju vetë si një parti opozitare, çfarë shikoni të shëndetshme, çfarë shikoni të dëmshme, pse nuk mobilizohet më opozita, si e pa në syrin tuaj, edhe si qytetar, jo vetëm si drejtues i Lëvizjes Sadeu? Atëherë, unë kam 12 vjetë rjeshtë, që në çdo protest që ndodh në shesh, unë jam aty. Kam qenë, jam dhe do t'jem dhe besoj fuqimisht se një popull që proteston është gjithmonë në rrugën e duhur. Të kthehemi tek protesta e aktuale. Unë deklarova që ne nuk marrim pjesë në shëtitje në bulevard, as të dëgjojmë fjalime politike nga njerëz të cilët Zoti Berisha do t'i rehabilitoj. Fytyra që nuk i sheh dot njëri me sy në Shqipëri, do t'i rehabilitoj. Sa po doli vendimi që nuk do të ketë fjalime politike, u bëhet detyrueshme dhe unë isha në shesh, si çdo qytetar i thjesht, i cili shpreh zemratën e tij ndaj kësaj qeverie që e ketë qeverisë vendin, po e shpopullon vendin prej 13 vitesh. Sa i përket vendimit politik, unë mendoj që opozita dhe partia demokratike do të bëj protestat të tila, sepse ka nevoj të rikuperoj imajin e saj deri në zgjedit të cilat po afrohen. Dhe Zoti Berisha ka një synim tashmë të qartë, që është ruajtja e monopolit të opozites. Këtë knajsi po ja dhuron edhe Edi Rama, i cili është duke vrarë dhe ekzekutuar çdo lloj partije dhe formacioni opozitar, i cili nuk ka miratimin e Zotit Berisha,
të Zotit Ilir Meta dhe të Zotit Rama. Treshja po përpiqet që të ekzekutojë çdo figurë e cila nuk është prodhuar nga ata. Berisha ka një synim të qartë. Do të maksimalizoj fitore, do të trashëgoj Partinë Demokratike tek bija e tij dhe unë këtë e kam deklaruar para një viti kur doli zonja Argita Maltezi Berisha në Top Channel dhe bëri daljen e saj të parë, më than Kreshnik po bën konspiracion, u duk qartë. Oferta e Berishës për amerikanët ishte largohem unë, vendin e merr vajza. Tashmë është punë e Partisë Demokratike se çfarë do të bëj. Zonja Berisha do të rikuperoj pik, do të mobilizoj partin, po mban besnikët e vet fort, nuk u hap si që premtoj shqiptarve në 2022 në 7 korit. Duket sikur po të kuret ajo parti, zoti Osmani. Unë shoh aty, po ata që kanë qënë, Flamur Noga, Tritan Sheu, Filani, Gazbardi, Ky, Ai, një herë uzim me njëri tjetrit, një herë ja hynë ndru njëri tjetrit, pastaj u gjytën me gaz në cielës, pastaj u pajtun, prap tani janë bashku gjithë, sepse dun nga i vend në listat për deputet. Ne të tjerëve na futën prap një plumb të fundit me marrëveshjen që bëri Berisha me Rama për kodin zgjedhor. Na lanë në ajër dhe ky ishte ekzekutim për ne, pse? Sepse Berisha do të ruaj monopolin e opozitës, ndërsa Ramës i intereson kjo punë, sepse nuk u thot më shqiptarve që nuk kam për balë Kreshnikun, kam Ermalin, kam Gencin, kam Agimin, por i thot shqiptarve, po i ka unë, do vi Berisha. Në fakt, kupto? Jasht... Dhe Rama po e luan me shumë, do bi slëk të punë. Bravo i shof. Është çështje marketingu, a i me një foto i mundi 14 maj. Strategji, strategji. Rama do t'i thot shqiptarve, nëse do hiki unë, do vi Berisha. Në fakt, kjo nuk është e vërteta, se ka shumë partitë tjera, ka shumë personazhe që bëjnë betejë, as kanë vjedh shqiptarët, as kanë vrarë shqiptarët, as kanë bërë gërdec, as kanë bërë 97, as kanë bërë asnjë gjë, as janë non grata në SBA, të cilët po bëjnë betejë, por sistemi po i vret. Edhe Berisha po na vret, Rama po na vret. Si t'ja bëjmë ne? Shkurtimisht diçka, pse në këtë momente Sali Berisha urdhoi besnikët e vet të DJ Partia Socialiste? S'kishte ndodhur kur kjo gjë? Është mesazh, është mesazh nga Berisha. Berisha do ta përshkallëzoj atë intensitetin e mendoni që do të kemi një përshkallëzim të aksionit opozitar në këtë lloj drejtime? Patjetër, patjetër, biles do ta mund ta përshkallëzoj edhe më shumë sepse në qoftë Berisha nuk e përshkallëzon dhe nuk e mobilizon popullin, nuk merr më shumë se 20 mandate, 25 mandate. A kupton? Ka shkuar pikjat dhe din vetë ata ke PD-ja. Nuk del më njëri në zgjedhje të votoj zotin Noka, zotin Paloka, zotin Tritan, zotin Bardhi, zotin... Nuk dalin shqiptarët, janë fukarej, po janë inteligent. Nuk i tal dot shqiptarët. Zotin Osmani... Tani ata kanë zgjedhur, po kapin kanë fillu me ngull fikat njëri tjetrit, kusht kapi vënd ke lista sigurt? Kusht do të haj? Na ta e thikave si të komploti Hitlerit. Pa tjetër, pa tjetër, se ata para 6 muajsh fillun duke gjujt me gaz lëcijelës njëri tjetër. Tashti i harruan gjitha, po pajtohen prap. Problemi është, Ermali nderuar, që opozita është aksion moral për para se tjetë aksion politik. Dhe pa moral, opozita nuk shkon do të largë. Berisha tha do të hapemi me intelektual, me figura, me këtë. U hap dhe gjithë hapja përfundoi tek Flamuri, tek Gazi, tek Albana, tek Paloka, tek praktik gjithë ata që kanë qenë besnikët. Pse? Sepse Zotit Berisha i duhet një parti besnikësh, nuk i intereson të fitoj zgjedhjet, sepse e di që nuk i fiton dot. Nuk e merr dot zgjedhjet Berisha me këtë PD që ka. Ata e din mirë. Unë i kam xhan, kam 13 vite popullin opozitar, jo ata. Popullin opozitar me të cilit kam hëngër Shkopi, kam hëngër gaz lëcijës nga policia, kam qenë në çdo protest, i kam xhan dhe solidarizohen, por ata e din që nuk fitojnë dot. Zoti Berisha do të maksimalizoj fuqinë e tij dhe do të maksimalizoj mandatet, që nesër kur ti kërkoj Ramës atë që donë në opozit,
ti thotë Ramës, nuk dua më një leje për një kull, dua për 5 kulla. E kuptoj, zoti Osmani. Dhe të gjithë njerëzit rreth zotit Berisha janë njerëz të cilët po bëjnë biznes, po fitojnë para, po marrin tendera nga Rama, janë rahat, ruajnë monopolin e opozitës, është super komoditet të rish në opozit, edhe të bësh biznes, edhe të mos mash asnjë kokën përgjegjësie për atë që ndodh. Ti hedhësh Ramës gjithë ditën së hajdut i poshtër shkatërues, ku ka gjë më komode se kaq? Ç'm duhet mu pushteti, nëse mu më ecën bizneset e mia, edhe rin opozita dhe them poshtë qeveria krimit. Zoti Osmani, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, do të bëjmë një intervistë edhe për aktualitetin politik. Do t'ju ftoj që t'jeni në studio dhe diskutojmë gjithë aktualitetin politik, personazhet, sepse sot ju ftova për diskutonin pak dhe për çështjet gjeopolitike, sepse janë të rëndësishme dhe lidhen dhe me fatin ton. Por unë ju falenderoj shumë dhe ishte shumë kënaqësi që ju kisha në këtë intervistë. Kënaqësia ishte ime, Armand, t'uroj mbarësi edhe ti je gazetar i ri, po dukesh me talent, t'uroj të kesh mbarësi dhe sukses në gjithë rrugtimin tënd gazetaris dhe të shpresoj të mbetesh, të jesh gjithmonë njëri i lirë me integritet, ashtu siç je. Të falenderoj, kënaqësi. Do të shihemi përsëri, ju falenderoj shumë. Të dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar ta shpërndani sa më shumë intervistën e ditës, por dhe emisionet e tjera. Duke ju falenderuar që secili prej jush që komenton dhe ndan mendimin e vet, mos u largoni nga Dritare, ne do të jemi përsëri me intervista të cilët kanë fokus në zhvillimet politike, gjeopolitike, por dhe gjithashtu çfarë ndodh në aktualitetin e brendshëm, por gjithashtu të shikoni dhe emisionet qof shqip nga zoti Ila, qof shqip nga zonja Rudina Xhunga dhe dekalogu nga Roland Qafoku. Mos u largoni, na Dritare Televizion, rikthehemi përsëri me zhvillimet më të fundit.